një projekt këgja interesant, kur pesho këto vedet, të cilat më një me gjithë në Facebook, në Stereo Space, në Facebook e keni aty, është diçka e veçantë, kjo për faktin se cilë rëfime nga fshati. Edhe fshati ka rëfime shumë të mira. Rëfimet njerëzve të thjesht, njerëzve të cilët jetojnë aty, e kalojnë jetën aty, qoftë tri ose të më shumë. Edhe janë interesante edhe për ty, po besoj që ti kishe ti fshatrat, i den mirë ato, sidomos në rajonin e Prishtinës, po edhe njerë me dëgju sa arë që shkën, del një personazhiri, ha? Gjithmonë. Për a filloj prak për fillimit, në verën e vitit kalum, mu ofrun Guri Shkodra dhe Isa Mustafa, cilët e drejtojnë. Jo kryetari, se kanë njerë nga bojnë. Po, Isa Mustafa. Kompon. Cilët e drejtojnë organizatën Stereo Space, cilët po ashtu e kanë dhe nën menaxhim shtëpinë e kulturës në Llukar, me idena apo vjen me fol, me bo një farë seri të podcasteve me banorët e Llukarit, Grashticës, Prapashticës, dhe kështë shumë i knaqën me atë ide me shku, me pas një farë vere pak ma aktive në kuptimin medial, me fol me njerës. Rëfimet e tyne janë shumë interesante për shkak që janë rëfime të njerëzve të cilët nuk kanë dasht me dalë në qytetë. Kanë dasht me jetu aty edhe ku kanë lindë, po edhe të e marë parësysh faktin që fshati Llukarit është shumë pak kilometra afër Prishtinës. Besoj që nuk është e nevojshme edhe me dalë me jetu në Prishtinë, që nëse të jofron kretë kushet për një mirëqenje edhe në shëndet shumë atë mirë, duke marë parasysh. Edhe në organizëm, po edhe shëndet me... Arin e pasër. Edhe me ndorë. Po, edhe me ndorë. Rëfimit e tyne, mas fillimisht jëmë që ditë edhe më ka ardhë shumë mirë prej idejës që gjithë e kam potencu idejnë që nuk dojmë me dalë pikëtuhit, edhe dojmë me e shfrydzu në mënyrën matë mirë të mundshme idejnë ato që ka fshati ofran. Duke fillu prej qapëti ajret, bujtësin, blektorin e tjera e tjera. Me qenë se pak ka këgja një farë kohë që mendoj që fshatarët jënë largu prej tokës edhe jënë ndjelë me një mënyrë me jetesën qytetë, qoftë me nguju dikon me nëj banesë, qoftë me në zyre aty, po banorët e fshatrave të Gollakut nuk janë ata. Ata arrin aty.